2014 do të jetë një vit dhe epokë e re e trajtimit të komunitetit të Rom në rajonin e Gjirokastrës, duke filluar me riabilitimin e lagjeve dhe plotësimin e kushteve të jetesës. Ky ka qenë premtimi i dy ministrave Erion Veliaj dhe Arben Ametaj për këtë kategori, gjatë shpëndarjes së dhuratave dhe ndihmave për fëmijët të komunitetit të Rom dhe shtresave të tjera në nevojë për festat e fundvitit. Fillimisht ata janë dalur në qendrën ditore Vatra e Ngrohtë në lagjen Palorton në qytetin e Gjirokastrës, u drejtohen fëmijët e braktisur dhe më pas janë dalur në lagjen Zinxhira në periferi të Gjirokastrës, ku jeton komuniteti Rom. Jemi duke folur me kryetarin e bashkisë për një plan si mund të rehabilitojmë zonën dhe se si mund të sjellim dhe modelin e Tiranës këtu. Ndërkohë që kemi pasur një vizitë tek jetimoria, pastaj tek shtëpia e moshuarve. Brenda buxhetit të vitit 2014, me kënaqësi u them që edhe për sa i përket buxhetit vendor, edhe për sa i përket buxhetit të shtetit, ka dhe do të ketë një vëmendje të veçantë. Ashtu siç tha dhe Erioni, është një nga kushtet për të treguar në fakt natyrën dhe fytyrën njerëzore tonën, jo vetëm të qeverisë, po edhe të gjithë qytetarëve shqiptar. Jam i bindur që fundi 2014-s nuk do ta gjej këtë lagje kështu siç është sot, po do të jetë goxha më ndryshe. Pako të shumë të mendima, Ameta dhe Veliaj kanë shpërndarë dhe në shtëpinë të moshuarve në Gjirokastër, si dhe për banorët e disa komunave të varfra në rrethin e Tepelenës dhe Përmetit.